vlen Shaba ka organizuar një Ask Me Question për fansat e ti, duke marrë pyetje nga më të shumta dhe duke dhënë përgjigje atyre pyetjeve më pikante. Komenti një ndjekse pa dyshim që ka marrë vëmendjen e të gjithëve. Ajo ka shkruar, të kam parë në ëndër si kur ishim bashkë dhe po bënim. Ndërkohë, Mevlani ka replikuar, lumë si ti, që nke knash më i shoqe, pse nuk më dalin mua këto ëndra? Pas kësaj story vëmëre që Mevlanit i mungon personi i zemrës së ti, pasi ai akoma ndihet bosh dhe akoma nuk ka një partnere në jetën e ti që mund t'i plotësoj zemrën e Mevlanit. Edhe kështu, kanë të drejtë vajzat që ëndrojnë për të, pasi ai ende nuk e ka një njëri në krah.